pas miqësi edhe atëherë me zotri Thaqin, edhe e kon pjesë e çdo procesi. A e ke diskutuar kështu në nivel personal? Pse po insiston atë shumë në themalu gjykata që arreston në fund ato? Po mbet gjitha për shkak të raportit tij personal me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mos të harrojmë, Hashim Thaçi ka ditur si edhe besoj të gjithë ne që pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës as nuk do të shqiroheshim, as nuk do të bëshim shtet i pavarur. Tek fundi edhe karriera personale Hashim Thaçi lidhet me përkrahjen që ja ka dhënë Amerika, që ai ta prej rambojese tutje që të transformohet UÇK-ja në një parti politike dhe që përmes partisë politike të provohet të së ndërtohet vizioni i tij. Kështu që mendoj që ka pas një farë borxhi moral ndaj Amerikës, po borxh moral ndaj dërgjegjës vet, dhe ndaj dërgjegjës nëse mund të them kolektive tonë, se shiko, trafikimi i organeve kishte rrezu për toke luftën e UÇK-s. E gjithë lufta me qenë në rregull, me një veprim të tillë do të binte për toke. Kështu që ka qenë domosdoshme të trajtohet një herë mirë kjo temë. Normalisht kjo mund të ndërlidhet si prej me, si prej teje edhe me shtetet veçanta që sot nuk kanë qenë të kënaqura që Kosova është bërë shtet i pavarur. Po flas edhe në shtetet perëndimore, jo të mëdha, mos njosit për shkak. Po mos njosit e shtete të tjera, domethënë ka qenë një farë dileme çka po ndodh, sepse projekti i shtetit dhe i shërimit të Kosovës është llogaritur si projekt amerikan. Dhe tash edhe projekti i gjykatës speciale është llogaritur si projekt amerikan. Edhe europianët na thonin, sa për ne ju mos e bëni gjykatën. Po ju thonë miqtë juaj që duhet të bëhet gjykata, prandaj bëne. Sa për ne nuk ka gjë. Unë jam takuar, mos të harroj, me një përfaqësues shumë të lartë të Euleksit, i cili më vonë ka pas karrierë diplomatike, i cili ka pas në përdur dosjet e komandantëve dhe zyrtarëve të lartë të UÇK-s. Tun mikut dhe të Euleksit, edhe më bë bashk. Edhe kur e kam pyetur pa, ka diçka në ato dosje, ka thonë nuk ka gjë, se sikur të kishte pas diçka serioze, ne i kishin ngrit ata akuzat, se më dërguan në Hag. Po çka kanë bërë dhomat e specializuara, kanë ardhur kanë marrë ato dosje. Do të mbi ato dosje kanë prodhuar dokumentacionin e vet personal. Prandaj të mos harrojmë se Kosova ka pas precedent sa i përket aktakuzave dhe dënimeve të krerëve të lartë UÇK-s. Nuk ka qenë ky rasti i parë. Sikur të ishte rasti i parë, dikush ka mund të thotë, po ka dalë se ndoshta Kosova çohet në kryengritje. Ndoshta të bëjnë ndonjë problem të madh. Po ne Remi është dënuar, Latif Gashi është dënuar. Në kohë të Ulnikut, Sulejman Selimi, po nivel matur, po Shamir Shtaku, pra emra shumë të mëdhaj të UÇK-s janë dënuar, janë dërguar në burg. A kanë ndodhur fare kryengritje në Kosovë? Jo. Sepse akoma kemi besuar, dhe sot e kësaj dite besojmë në drejtsinë ndërkombëtare. Prandaj nuk mund të them që nuk ka pas precedente të tilla. Ka pasur, s'ka pas kurfar pasojash për sigurinë dhe stabilitetin në Kosovë, dhe në fund të gjithë kanë shkuar vullnetarisht në burg. Mos harrojmë se Hashim Thaçi, Kadri Vesteli, Jakub Gashtiqi dhe Selimi kanë shkuar me vullnet në burg. Dikush mund të thotë nuk kanë pas kurfar varianti, po megjithatë jo kanë pas vetë kanë bokta, me refuzu, po jo. Mendoj që sikurse edhe te rasti Ramos Haradinaj, Fatmir Limajt e të tjerëve kur kanë shkuar në tribunalin e Hagës. Pra ne kemi pas edhe fitin në tribunalin e Hagës, mos të harrojmë. Do atje kanë mri rastet e UÇK-s gjatë luftës. Edhe krejt ato e di prej dorës parë, ka të ponte ka dashur ta balancoj, ta baraspeshoj fajin e shteteve dhe popujve që kanë luftuar, ka mirë. I kam një 15 serb, duhet një 7-8 kroat, po duhet edhe një 3-4 shqiptarë, se medalëve shqiptarës janë të pafajshëm. Dhe i ka marrë 2 raste.